Çështja e promovimeve dhe pjesëmarrja e tyre është pjesë e punës së tyre. Kështu që ata nuk janë administratorë që duhet dhe janë të lidhur me procesin e punës në praktik, ata janë menaxhues të institucioneve në kontekst të kryerjes së punëve, kanë organizuar punimet e tyre dhe obligimet e tyre dhe pjesëmarrja e tyre është e domosdoshme, janë pjesë e qeverisë dhe çdo moment që janë edhe pjesë e vendimarrjes së tyre projekteve dhe pse mos me qenë prezente.